Kompania Saudi Aramco e kontroluar nga shteti Saudit njoftoi të martën se do ndaloj planet për të rritur kapacitetin e prodhimit në 13 milion fuqin naft në ditë nga 12 milion aktualisht. Në një njoftim për mediat, kompania me madhe eksportuese e naftës në bot deklaroi se është urdhëruar nga Ministri i Energjisë për të mbajtur kapacitetin maksimal të qëndrueshëm në nivelet aktuale. Vendimi vjen disa vite dhe miliarda dolar të shpenzuara pas marjes direktivës për të rritur kapacitetin e prodhimit në 13 milion fuqin naft në ditë deri në vitin 2027. Saudi Aramco, që u bë publike me ofertën fillestare në vitin 2019, nuk dha detaje mbi arsyet që detyruan ministrinë të marrë këtë vendim, por tha se do të përditësojë udhëzimet mbi shpenzimet kapitale kur të publikojnë rezultatet financiare për vitin 2023 në muajin mars. Megjithatë, ky vendim për ndaluar planet për rritjen e kapacitetit prodhimit nuk ka ndikuar në çmimet e naftës me Brentin e Londrës që tregtohet në mbi 82 dollar për fuqi pas rënjes me rreth 1 dollar të hënën. Njoftimi vjen mes shqetësimeve në rritje për perspektivën e kërkesës për naftë në mbar botën, duke pasur parasysh tranzicionin progresiv global drejt dekarbonizimit që po vënë në pikpyetje projektet e investimeve afatgjata në lëndët djegëse fosile. Kërkesa globale për naftë parashikohet të jetë rritur me 2.3 milion fuqi gjatë vitit 2023 në totalin e 101.7 milion fuqive sipas Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë. Arabia Saudite ka udhëhequr disa vende brenda OPEC Plus që kanë këmbgulur në një strategji dyfish tranzicionit të energjisë që ende përdor naftën dhe gazin derisa burimet e rinovueshme të jenë të mjaftueshme për të përmbushur kërkesën globale. Por kritikët e kanë cilësuar këtë qasje të Arabisë Saudite si egoiste. Me sa duket, Riadi zyrtar po ndal rritjen e mëtejshme të kapaciteteve dhe po redukton aftësinë për të kapur pjesë të tregut, në një kohë që Shtetet e Bashkuara po prodhojnë një vëllim të papreceden të naftës barbërpunuar në rreth 13 milion fuqi naftë në ditë, pavarësisht politikave për të mbrojtur klimën të presidentit Joe Biden.